Shi dhe breshër, moti bën kthesën e papritur. Shi dhe breshër, moti bën kthesën e papritur. Priten stuhira në vendin fqinj. Shi stuhira dhe rreshje breshi priten ditën e sotme në Greqi. CNN shkruan se sipas parashikimit të motit, vranësira lokale priten në orët e para të sëmërkurës në Maqedoninë Qendrore, Thesalinë Lindore dhe Greqinë Qendrore, ndërsa shira sporadik do të ndodhin në Thesalinë Lindore dhe Greqinë Qendrore. Gradualisht nga mëngjesi do të krijojnë re në pjesën tjetër të Maqedonisë dhe Trakisë dhe do të ketë rreshje shiu dhe stuhi lokale. Ndërkohë që fenomenet në Halkidiki, Maqedoninë Lindore dhe Thrak. Nga mesdita do të jenë të forta dhe ekziston mundësia e rënies së breshrit. Ky ndryshim temperaturash dhe i motit në përgjithësi është i pazakont pasi këto ditë Greqia ka qenë vendi më i nxehtë dhe shumica pushuesve ndodhen ende në plazhet e Greqisë.